jam të bëni projekt, ky realisht i shkon të bëj dy projekte. Po, s'ka kallzu. Po bredi thot krejt rregull thot po punisën për Mitrovic e po na kryet kongat e rrethi i smetit. Po do të bëj afta. Julca. O idiot, çaj bone. Por tek shiri Julca. Çaj e çikom rrej për to. Ti susila. Shqipja thoi ke edhe mos ti shakon këngëtor, i shakon stomatolog. Apet ka goja shë sa të mos jelë. Sa shkoj shi! Sa ma mon qirin, hajde mo ma shlopin! Vetëm 200 kongë. A vetëm 200? Iliri i ka dikun ofër 700 kongë, shtu që... Kur po vipi dosës, që ka me morë vesh? Ma. 20.000 euro bakshesh kusha! Folve të poshtë, dhe tu jetës po lehen ja dy doga, u ktheva i këqyra i shumë. Doga, doktora po thëmë? Jo, jo, doga njere, dy qana. O nuri shivet me del të lutna! Që shtë e këmë thirë? Ja? Po unë janë emocionu, në kanë kojë të sene, jena bon viral. Sërish vjestina, të rënët e të gjallët bëhen tu. Besët asë shi, zdurën lëndina, Ria, jo nuk duron lot